Është paralajmëruar për një situatë ngjashme meteorologjike edhe për këto ditët në vim, por informacionet e dorës së parë si zakonisht i marrim nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës dhe Besim Aliun e kemi në linjë të drejtë për drejtë nga Ferizaj, apo jo? Po, e kemi atje, Besim, mirëmëngjes, përshëndetje nga studio. Mirëmëngjes për ju dhe shikuesit që po na përcjellin. Besim, atëherë po ndalemi, po e diskutojmë pak a shumë për këtë javë se çfarë moti do të kemi, po në bazë të informacioneve që i kemi marrë paraprakisht nga ju, thuhet që do të jemi te 30 gradë, që, po jo, te temperatura maksimale. Kështu kam e qenë? Po, sigurisht se ne si duket po jemi të mbrojtur nga shtetet tjera, për shkak se në shtetet që një temperaturat po arrin 38-39 gradë Celsius, kurse në Kosovë maksimale deri më tani për këtë vetë ka arritur deri në 30 4 pik 9 që nuk kushtën 35 gradë Celsius. Gjatë gjithë javës temperaturat e minimale do të levizin nga 9-15, kurse maksimale të ditës do të arrin nga 27 deri në 33 gradë Celsius. Është fjala prej ditës e sotme deri në ditën e premte. Pastaj gjatë vikendit do të kemi rritje dhe gjatë javës tjetër, sërish do të kemi rritje të temperaturave pasi që ne deri më tani kemi diku 20 ditë me temperatura mbi 33 gradë Celsius, po jo mbi 35, tash vetëm një herë kemi pas temperaturën 34.9 do të 35. Dhe pastaj ne do të kemi sërish temperatura më të larta, me që tani jemi në muajin korrik dhe dihet se nesër në bazë të moçeve që kemi muaj korrik dhe muaj gosht gjithmonë jep maksimalin e temperaturave gjatë gjithë vitit. Presioni atmosferik është mbi vlerat e normale, saktësia relative orit është për momentin 80%, gjatë ditës do të zbresë diku 23-24%, kurse dushmëria horizontale është mbi 10 km. Nuk kemi për momentin vranësira të asnjë forme, por që gjatë ditës do të kemi vranësira kryesisht rreth muleve, por nuk parashihet të kemi rreshje shiu. Do të ketë erë kryesisht nga veri lindja dhe veri perëndimi, shpejtësia e së cilës do të arrijë nga 1 deri në 7 metra në sekond. Vendet fqinje, temperatura do të kenë maksimale. Në Maqedoni 39 gradë Celsius, sot do të jenë edhe në Shqipëri, kurse në Malzi temperatura do të jenë 38 gradë Celsius, në Lugin temperaturat maksimale do të arrijnë 35 gradë Celsius. Okej, okay. E pse ne po rrugëmi prej këtyre temperaturave, besim se shumë interesant. Prej 9 deri në 17, po. Po, në fakt, gati për 10 gradë. Jo, se në raport me vendet tjera, për shembull, Maqedoni, Shqipëri, gati për 10 gradë, ata i kanë temperaturat më të larta. Çfarë shpjegimi ka për këtë? Madje edhe në Evropë është po. Alarmuar. Ka shpjegim shkencor sigurisht. Sigurisht se kemi atë shpjegimin shkencor që japim për shkak të moleve që kemi të larta, kemi larësi mbetare 2656 metra, ne dim se kemi gjeravicin atje në Dugagjen, pastaj molet e sharrit, këto na japin sigurisht se një freski, prandaj edhe përmes televizionit juaj jap një apel që të ruan molet për shkak se ruajnë edhe freskinë, pastaj ruajnë edhe sasinë e ujit që kemi. Do të thotë kemi një pozicion gjeografike në raport me vendet fqinje gjithmonë jemi për 3, 4 edhe 5 gradë Celsius, në çështë që shiqojmë statistikat. Mhm. Isem faleminderit shumë. Faleminderit për këto informacione. Me ndeshosh kundar. Gjithë mirat, miropafshim të hënën, kur takohemi edhe njëherë.